ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Antarësimi i Kosovës në institucionet euroatlantike do të ishte triumf për demokracinë e Evropës, thot presidenti Osmani. Forca e sigurisë së Kosovës pranon nga Gjermania automjete ushtarake, donacion e vlerë prej 2.7 milion eurosh. Gjykata në Vietnam dënon me vdekje maniatin e pasurive të patundshme për mashtrim financiar miliardësh. Moti sot me diell, temperatura më e lartë 25 gradë Celsius, gjashem edhe nesër. Përshëndetje të nderuar dëgjues, po ndiqni edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Mirema Tahirukaj, operator në transmetim Bahri Morina, redaktor i edicionit Bajram Lani. Antarësimi i Kosovës në institucionet euroatlantike do të ishte triumf për demokracinë dhe për të drejtat e njerëzit, jo vetëm në Kosovë, por në mbar Evropën. Kështu ka thënë presidenti Avjosa Osmani në takimin me krye diplomatin e Maltës, Ian Borg, i cili është në edhe kryesues i OSBE-s. Osmani rrethekësoi rëndësinë e mbështetjes së Maltës. Agush Ali Hajdari. Presidenti Avjosa Osmani ka thënë se Kosova vazhdon të jetë në ballë të progresit në rajon dhe më gjërë sa i përket forcimit të sundimit të ligjit dhe demokracisë, si dhe promovimit të drejtave të njeriut. Ajo shtoi se antarësimi i Kosovës në institucionet euroatlantike do të ishte triumf për demokracinë dhe për të drejtat e njeriut jo vetëm në Kosovë, por në mbar Evropën. Komentet presidenti Osmani bëri në takimin me ministrin e punëve të jashtme të Maltës, Ian Borg, me cilin mes tjerash diskutoi edhe për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Presidenti Osmani shprehu mirënjohjen dhe rithekësoi rëndësinë e së vazhdueshme të Maltës në këtë drejtim, sikur se në çdo proces tjetër të antarësimit në organizata ndërkombëtare. Me kryediplomatin e Maltës, i cili një herë është edhe kryesues aktual i OSBE-s, presidenti Osmani ka diskutuar edhe për bashkëpunimin e institucioneve të Republikës së Kosovës me OSBE-n, përfshirë mbështetjen e OSBE-s në të kaluarën dhe bashkëpunimin aktual me institucionet vendore. Ajo informua mbi prioritetet e ministrit Borg dhe Maltës si kryesues i CVM i OSBE-s. Në takim është diskutuar edhe për raportet bilaterale midis Kosovës dhe Maltës, njofton zyra e presidentes. Kryediplomati i Maltës gjatë ditës do të takohet edhe me kryeministin Albin Kurti. Kryediplomati i Maltës dhe kryesuesi OSBE-s është pritur edhe nga homologu i tij, Donika Gërvalla. Kjo e fundit citohet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Jashtme, të këtë thënë se Kosova është shembull në rajon sa i përket demokratizimit, sundimit të ligjit, respektimit të drejtave të komuniteteve joshumic dhe si faktor stabiliteti. Gërvalla ka theksuar se antarësimi i Kosovës në OSBE do të forconte edhe më tepër rolin e OSBE-s në arritjen e objektivave të saj në Ballkanin Perëndimor. Dy kryediplomatët u dakorduan për hapat e ardhshëm në koordinim të projekteve të përbashkëta, thuhet në komunikat. Kur bëhet fjalë për nivelin e demokracisë, Kosova vazhdon të ketë 3.29 pikë në renditjen e Freedom House për nivelin e përparimit demokratik. Freedom House e ka publikuar sot raportin e të cilin theksohet se refuzimi i Serbisë për ta njohur pavarësinë e Kosovës vazhdon të jetë barrierë e madhe për demokratizim. Fadil Gashi. Në raportin e Freedom House për vitin 2023 të publikuar sot, lidhur me nivelin e demokracisë në disa vende të botës, pozita e Kosovës nuk ka ndryshuar krahasuar me një vit më parë. Në rënditjen prej 1 deri në 7 pikë, ku njëshi paraqet nivelin më të ulët në përparimin demokratik dhe 7-a më të lartin, Kosova vazhdon të ketë 3.29 pikë. Në pjesën për Kosovën, në raport theksohet më sërë se në vitin 2023 mospajtimet me Serbinë kanë hyrë në një fazë të re të përshkallëzimit të tensioneve. Protestuesit serb të Kosovës janë përleshur dhe i kanë plagosur 30 ushtarë të NATO-s në majin e vitit 2023 dhe serbët të armatosur kanë kryer sulm në shtator, në të cilin janë vrarë 4 persona përfshirë dhe një zyrtar policor, theksohet në publikim. Gjithashtu në raport thuhet se qeveria aktuale në Kosovë, e cila ka marrë qeverisjen më 2021, është përpjekur ta largojë vendin nga trashëgimia e konfliktit parlamentar duke promovuar një agjendë reformash të bazuar në sundimin e ligjit. Kryeministri Albin Kurti ka iniciuar një proces të ri të vettingut për gjyqtarët, mirëpo refuzimi i Serbisë për ta njohur pavarësinë e Kosovës vazhdon të jetë barrierë e madhe për demokratizimin e vendit. Pavarësisht marrëveshjeve të arritura mes dy qeverive në fillim të vitit 2023, vitin e ka përcjell jo stabiliteti dhe përshkallëzimi i dhunës së nxitur pjesërisht prej lidhjeve jo zyrtare të Beogradit me grupet e organizuara kriminale, thuhet mes tjerësh në raport.
Zëdhënësi Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, Valmir Elezi, ka dhënë sqarime rreth disa paqartësive lidhur me çështjen e vendosjes së kamerave në vend votime dhe krijimin e listës së votuesve për votimin e 21 prillit, që do të mbahet me 4 komunat në veri të vendit. Ai ka thënë se vendosja kamerave në vend votime do të bëhet me atë mënyrë që do të ruaj fshetsin e votës dhe se ky vendim nga KQZ është marrë me qëllim të ruajtjes së integritetit të procesit të votimit dhe numërimit të vendvotimeve. Forca e sigurisë së Kosovës është pajisur sot me 5 kamion ushtarak në vlerë prej 2.7 milion eurove nga Republika Federale e Gjermanisë. Ceremonia e pranim dorëzimit e mjeteve u bën në kazermen Adem Jashari në Prishtinë. Ky donacion u cilësua nga Ministri i Mbrojtjes si mundësi për ngritjen e kapaciteteve logjistike dhe operacionale të FSK-s kosovare Gashi. Republika Federale e Gjermanisë ka dhuruar donacion 5 automjete ushtarake në vlerë 2.7 milion euro forcës së sigurisë së Kosovës. Ceremonia u zhvillua në kazermën Adem Jashari në Prishtinë. Me këtë rast ministri i Mbrojtjes e Jup Maqedonsi, duke vlerësuar këtë donacion nga Gjermania, tha se do të ndikojë në ngritjen e kapaciteteve logjistike dhe operacionale të FSK-s. Mbështetja me automjete ushtarake për forcën e sigurisë së Kosovës është vetëm njëra nga fushat ku Gjermania kontribuon ndjeshëm për mbrojtjen dhe sigurin e vendit tonë. Ambasadori Gjerman, Jörn Rode, ka thënë se këtë donacion është një hap tjetër Gjerman si mbështetje ndaj Kosovës. Kjo është një ndim për logistiken, fuqen e transportit në përgjithësi. Do me thanë në të njëtën ko ka pasur edhe 10 kamion, edhe tani kemi gjithsej 15 kamion, edhe ju dëshiroj edhe shumë lajmet e tjera të mira në këtë drejtim. Donacioni erdhi në kuadër të investimit Gjerman të vitit të kaluar prej 3 milion 800.000 euro. Gjithsej, Gjermania i ka dhuruar FSK-s 10 kamion ushtarak. Nën patronazhin e presidentes me rastin e ditës së dëshmorëve të betejës së Koshares dhe ditës së rënjes së heroit të Kosovës Agim Ramadani, u organizua ora letrare shqipet e Mërgatës. Përfaqësues të institucioneve dhe bashkëfshatar vlerësuan lart kontributin e komandant Agim Ramadanit. Ardiana Hizeri. Në përvjetorin e rënjes së heroit të Kosovës Agim Ramadani dhe ditës së dëshmorëve të betejës së Koshares, nën patronazhin e presidencës është organizuar ora letrare shqipet e Mërgatës në bashkëpunim me lidhjen e krijuesve shqiptar në Mërgat. Këshilltari ushtarak i presidentes së Kosovës General Brigadës Eferi Sufi tha se për hir të gjakut të dëshmorëve dhe kontributit të heroit Agim Ramadani, të gjithë kanë bosh të punojnë për të mirën e vendit. Dhe sot, derisa kujtojnë në nderimin e respektin më të thellë titanin komandant Katona dhe të gjithë heronjtë e brigadës dhe 138 Agim Ramadani, kemi obligim të patjetërsueshëm, të mbledhim forcën për të punuar fort në mënyrë që të bëjmë Republikën e Kosovës dhe vlerat e saj, ashtu siç e dëshën Agimi me 113 heronj tjetë të betejës së Koshares. E bashkëluftetari heroit Agim Ramadani Rustem Berisha në mënyrë kronologjike përshkroi ditën kur u hero komandant Agim Ramadani. Kurse me Agimin, do të thonë shkon Agimi vetë vendin e quajtur Podinat e Avgës dhe aty ballafaqohen drejt për drejt dhe forcat serbe, aty lihohet Agim Ramadani Katana. Heroja Agim Ramadani ishte njëri ndërhartuesit e planit për thyrjen e kufirit në Koshare. Në atë betejë ran heroikisht komandant Agim Ramadani bashkë me 113 bashkëluftetar të tjerë. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Banka Botërore ka parashikuar një rritje ekonomike prej 3.7% në këtë vit, kurse në vitin e ardhshëm prej 4%. Ekspertët e fushës së ekonomisë thonë se kjo rritje, edhe pse është pozitive, prapse prap është ulët për të pasur efekt. Arbenita Marmullaku. Rritja e prodhimit të brendshëm bruto në Kosovë pritet të përshpejtohet në 3.7% në vitin 2024, mbështetur nga stabilizimi i vazhdueshëm i çmimeve ndërkombëtare dhe me vonë do të rritet drejt potencialit të Kosovës prej rreth 4% e nxitur nga flukset e qëndrueshme të diasporës dhe një rritje graduale e investimeve, kështu thuhet në parashikimet e Bankës Botërore. Perspektiva është pozitive, por pasiguritë që lidhen me tensionet gjeopolitike dhe politikën e brendshme dhe një ngadalësim i mëtejshëm në BE sjellin rreziqe të
konsiderueshme, tha Massimiliano Paulucci, menaxher i Bankës Botërore për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Për të përshpejtuar konvergjencën ekonomike me BE-n, reformat në sektor fiskal të qeverisës së arsimit dhe energjisë duhet të jenë prioritet, citohet ai në një komunikat të Bankës Botërore. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, në një përgjigje me shkrim, tha se këto parashikime i ka dhe Oda Ekonomike. Megjithatë, sipas tij, kjo përqindje është shumë e vogël për të pasur efekt. Ai tha se kërkohen hapa më të mëdhenj për të pasur rritje ekonomike në Kosovë. Kjo sipas tij kërkohet sidomos në investime publike, nga se rritja është parashikuar nga investimet private dhe nga diaspora. Kryetari i Aleancës Kosovare të Bizneseve, Agim Shahini, tha për Radio Kosovën se kjo rritje, edhe pse është pozitive, prapse prap është e ulët. Ato janë rritje të bazuara në rritje të çmimeve dhe janë rritje të prodhimit vendor apo rritje së fuqisë prodhuese dhe eksportuese. Eksperti ekonomist Safet Gërxhaliu tha për Radio Kosovën se kjo rritje nuk mund të jetë reale. Po, është një rritje që ne kemi dëshiruar, që 3.7% apo 4%, po besoj që nuk duhet në këtë drejtim të kemi eufori. Gërxhaliu shtoi se Kosovës i duhet rritje substanciale. Ministri i Financave Hekuran Murati njoftoi se ka nisur bartja e hyrave vetanake te komunave në vlerë prej 60 milion eurosh. Në një postim në Facebook, Murati ka thënë se bartja në këtë formë bëhet për të hyrat vetanake që kanë qenë të alokuara, kurse për pjesën e pa alokuar, bartja bëhet me vendime të kuvendeve komunale përkatëse. Në departamentin për të mitur në gjykatën themelore në Prishtinë ka vazhduar sot shqyrtimi gjyqësor ndaj dy të miturve lidhur me vrasjen e 18 vjeçarit në Podujev, Lulzim Fejzullahu. Pas seancës që u zhvillua e mbyllur për media, ka folur avokati palës së dëmtuar Tom Gashi, i cili ka bërë të ditur se seancat e radhës pritet të mbahen me 15 dhe 16 prill. Është faktikisht vazhdimi sipas propozimit të prokurisë së shtetit për shqiptimin e dënimit dhe gjykata ka sill një vendim me cilin faktikisht ka urdhëruar që detalet rreth gjykimit të mos shpalosen. Nuk është ndaluar me u njoftuar që kanë qenë dy dëshmitar, njëri prej tyre është marrë në pyetje, ndërsa tjetri në mungesë të asaj se ka pranuar ftesë në mënyrë të rregullt apo jo, ka mbetur për seancën e radhës. Policia e Kosovës ka shpërndar me forcë aktivistët e televizijës feministe studentore të cilët protestuan nga mëngjesi para rektoratit Universitetit të Prishtinës duke kërkuar shkarkimin e profesorit Gjavat Krasniqi, i cili sipas disa studenteve dyshohet për ngacmime seksuale. Aktivistët kishin bllokuar hyrjen e rektoratit duke pamundsuar hyrjet dhe daljet nga ky objekt, ndërsa ka ndërhyr policia e cila me këtë rast ka arrestuar Ron Gjinovcin nga organizata Orka. Edhe në Tiranë u mbajt një protest ku pati përplasjen ndërmjet protestuesve dhe policisë. Në protestën organizuar nga partitë opozitare, protestuesit hodhën flakadan dhe koktej molotovi në drejtim të ndërtesës së Bashkisë së Tiranës. Përfaqësuesit e dy partive opozitare po kërkojnë largimin e kryetarit të Tiranës, Erjon Veliaj, dhe përballjen e tij me drejtsinë. Kjo është protesta e dytë që u mbajt brenda disa ditësh para Bashkisë së Tiranës. Lajme nga bota. Një gjykatë në Vietnam ka dënuar me vdekje maniatën e pasurive të patundshme Tong Mai Lan, lidhur me rolin e saj në një çështje mashtrimi financuar nga 304 milion dong, përkatësisht 12.64 miliard dollar. Mashtrimi më i madh i regjistruar, duke cituar mediat shtetërore vietnameze, CNN raporton se ajo u shpall fajtore për përvetësim, marrje rushfeti dhe shkelje të rregullave bankare. Presidenti Joe Biden i ka premtuar Izraelit mbështetje pas druajtjeve të vazhdueshme se Tehrani mund të hakmerret për një sulm nga i cili u vran dy gjeneral të lartë iranian. Biden paralajmëroi se Irani po kërcënon për një sulm të madh pas sulmit kundër konsulatës iraniane në Siri para 10 ditësh. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban më të kryesisht me diell dhe vranësira të rralla. Temperatura më e lartë e ditës ka arritur në 25 gradë Celsius. Më të ngjashëm, sipas të dhënave meteorologjike, do të mbajë edhe nesër. Temperatura pritet të sillet ndërmjet 10 dhe 24 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju faleminderit për vëmendje.